Brenda 6 muajve do të ketë aktakus. Por me plotësu avokatin për një çështje cilën ne kishte ngritur sa i përket disa seancave që do duhet të mbaheshin për shkak të numrit të madh për caktimin e masës së sigurisë, sipas informacioneve të fundit që kemi, gjykata orët e fundit po edhe ditën e nesme herët mëngjes do të nisë përgatitjet për të zhvilluar të paktën 4 seanca një herazi me 4 gjykatës, pra të ndarë paravarësisht nga 25-30 të dyshuar, pra për të kryer punë, me qenë se objekti i gjykatës themelore në prizren e ka veç një sallë e cila është diçka më e madhe, megjithatë edhe ajo mbushet me të paktën 30 të dyshuar, kujtojmë kur ka edhe avokat që janë po ashtu bën gjithsej 60 pa trupin mbrojtës edhe prokurorin në atë seancë, kështu që nesër pritet të ndahen. Do zyrtar policor gjithsesi që do të thotë në 4 grupe është para parë si mundësi. Po. Dhe po e shoh që fizike. po, Kjo nuk është problematike. Ideja është që ndoshta antarët do të mendohet edhe për ambiente sepse mund të ketë lloj natyra. Ne kemi po rastin e BKS-s, tani zgjedhjeve, por nëse të lind do proces ku numri është i madh i të përfshirë apo interesa mund të ketë persona të tillë. Unë përsëris konsideroj që prokuria nuk do të kërkojë mos për abrogimi sepse konsideroj se nuk është e nevojshme. Për të gjithë, po normalisht për një numër ngjashëm siç ka vepruar edhe me rastin e Beruskës. po e shoh që edhe